sa i përket trajnerit ideal. Është vërtet, ekipi trajneri ideal, dëgjoj, puna trajnerit që të mund marrë me rezultate. Domthon, sim klub edhe me ekipin kombëtar marrë me rezultate. Në moment që nuk ke rezultat, nuk mund të flasësh për një trajner. Pra ka pasur një trajner i vjetër, thotë, nuk ka trajner të mirë apo të keq, por ka trajner të suksesshëm dhe jo të suksesshëm. Kështu është puna trajnerit. Pra në moment që ti ke sukses, atëherë je futesh këtë trajnerit e mirë. Në rast konkret, Reja, kompeticione e funit nuk pat sukses. Kështu që pranojmë që ka ardhur momenti që të vetë një trajneri. Ka qenë fjala gjithmonë edhe pse mos provojmë një trajner shqiptar. Kemi çunat edhe nga lojë me kombëtarën, edhe që kanë dhënë për ekipin kombëtar, apo edhe trajnerë që aktualisht kanë bërë shumë gjëra fantastike me klubet e tyre. Ka ardhur koha ndoshta edhe për një trajner shqiptar, meqense përmendet. Se mos e provojmë. Ideja trajnerit shqiptar ka qenë tabu para shumë vite sepse bëhet fjala për ndërhyrje shumë në stafin teknik, pra në jetën sepse trajneri jeton në Shqipëri. Edhe patjetër që ndërhyrjet e ndryshme e bënin trajnerin që mos merrte vendime të nduara, presionet e kuta diun. Po sot po flasim në vitin 2022, nuk besoj që ekziston më këtë lloj presionesh. Edhe ndërhyrjesh që një trajner shqiptar mos e besosh.